Këtë vit në Kosovë, 9 mujorin e parë vitit 2025, ne kemi regjistru në kanceregjistin klinik rreth 330 femra me kancer të gjirit, që është numër i njëjtë pavarësisht me vitin 2024, dhe shpresojmë që deri në fund vitit ky numër të mos jetë më i lartë se sa që ishte në vitin 2024. Edhe me këto shifra, Kosova shënon për herë të parë një stabilitet sa i përket numrit të rasteve të reja me kancer të gjirit, dhe viteve vazhdim shpresojmë që ky trend të mbahet dhe normalisht sëmundja të mund të diagnostikohet sa më herët, në mënyrë që format e hershme të sëmundjes të jenë në përqindje më të madhe dhe suksesi i mjekimit të jetë më i madh. Realisht po, por kjo nuk mjafton, jo vetëm nga, po popullata në përgjithësi për sëmundjet maline ka një vedisim më të mirë, por në përgjithësi duhet bëhet edhe më shumë në mënyrë që sëmundjet të diagnostikohen në përqindje mbi 50-60% ose edhe më shumë në stadin e parë, dytë, kur trajtimi i sëmundjes është më i lehtë, më pak i kushtueshëm dhe më efikas. Grup moshat e atakuara me këtë sëmundje, pra sëmundjet maline në përgjithësi e veçanërisht sëmundjet të gjirit, janë dhe mbesin në Kosovë mosha 50 deri në 60 vjeç, por ajo që është problematik në rritje është grup moshat e reja, do të grup moshat e personave ndër 50 vjet, të cilët vitet e fundit kanë një tendencë në rritje, po se diagnostikim në numër më të madh të personave ndër moshën 50 vjeçare në krahasim me periudhat paraprake. Pra, është një trend në të gjitha vendet e rajonit edhe në Kosovë, dhe kjo nuk e rrit numrin total të smurëve, por rrit numrin e pacientëve të rinj, të cilët nga viti në vit ndër moshën 50 vjeçare kanë një tendencë ngritje. Simptomat e smundjes lajmërohen zakonisht kur smundja merr hovë, dhe për këtë arsye më rekomandohet që të bëhet ekzaminime siç është një ultrazë apo një mamografi një herë në vit te femrat bashkëmoshës 4 vjeçare, në mënyrë që smundja të diagnostikohet pa pas shenja. Ndërsa kur lajmërohen shenjat, ato tregojnë që smundja është aty dhe ka tendencë të avancimit, dhe ndërto shenja është një ndryshim i ngjyrës së gjirit, një ndryshim i formës së gjirit, madhësisë, lajmërimi i ndonjë informacioni në gjie, pastaj rrjedhja e sekrecioneve të ndryshme nga gjiri, tërheqja e majës së gjirit, inflamacioni i gjirit, skuqja e gjirit, deformiteti i gjirit, e kështu me radhë janë shenja, dhimbja në gji dhe në dorë, pra mund të jenë shenja të cilat tregojnë se smundja është prezente dhe është e avancuar.